Tschüss, küsst du mir bin in Vogluch in Süzi. Schkonne klaste para silet per tschudi. Vetem potaschini se si viene schkon. Veshur pis pilos. Un jam një nën që lajmin për fëmijën tim e kam kuptu pas lindjes. Dhe fatkeqësisht nuk e kam kuptu nga mjeku për gjatë, si cili ma ka përcjell gjithë shtatzanin në Kosovë, por e kam kuptu një ditë para lindjes së Benit. Momentin kur lindi Gjence, gjithë trajtime që mu bo brenda klinikës të ginekologjis, mungesa informacioneve, kështu edhe dalja jashtë klinikës, niveli vedijes njerëzve, rreth personave me hapsirë kufizuar, ajo me bërit mendoj që une do të bërë diçka për Gjence. Unë si Resmi Krasnici, vetë jam nane fëmis me kmeta mentale, tash për tash vajzëm e kam 43 vjetare. Pas luftës 99, jam me njeri kemi ardhë, në Prizren i kemi gjetë fëmit me kmeta rrugve, ku i kum gjetë kafshatër e gojës të hëngër dhe për kontonjera. Ajo ishte mu shumë brengoske, që qysh po hanë sunhajqa dhe bukë në shpiteme. Me vizitën e parë në Shkop, qysh ditën e parë, kur kam shku dhe kam përshkru gjithë gjendjen time, unë kam vrejt prej doktorit aty që ati po i lind një shqetësim. Dhe në momentin e përshëndetjes, ka fillu procesi lindjes. Të nesërmën, asë brenda 4-5 ore pas lindjes, kanë arë një ekip mjekësh me konfirmime që Beni ka probleme shëndetësore, duhet të operohet nga zora 12 gjishtore, ka probleme zemë dhe e kam pa Benin tek pas 2 ditve. Beni për 22 ditë rasht ka qëndru në spital të shtetit në Shkup. Nisam nga ajo që nëse nuk arriti mjeku përgjegjës, ti shok këto probleme gjatë ekzaminimeve të regull ta që i kam pas, atëherë nuk kishin me mujtë me qenë të pregaditun, para prakisht, për masa që duhet me i marë, për me mbjetu sot Beni. Ma pas kam shkruaj me në tërë me sije. Unë e ku marë fëmit, artën që këto e ku marë 3 vjetë në rrugë. Ju kam gri teshat, në grinë, i ku marë shpiteme. 5 prej një familjes. E luta burin tem që mundësisht, a ka mundësisht që t'ma lirë. Ma lëshonë se une dy shpija shka po vrinë, dy aty e ofëri kam, njën kurilë, nuk po mvynë. A shpinëve që pa ta shqitë, për hirë t'yne personave për dhe majtë. Filova të kontaktoj prind tjerë dhe t'ju tregoj idejnë që kisha për me themelu një shoqatë e cila do të mbronte dhe do të punante për realizimin e të drejtave të personave me sindromin Down. Une së pari si Resmi Krasnici e vetëmja jo në Prizren, për në Kosovë, i kum hapë këto dyrt, i kum trazu lepra. Po pse? Gjdo dhetën shtëpi fmitë, të mbyllë, asë nuk jo më ditë që ka fmi. Ta shi kemi ngritë nga këto, edhe fmija dhe ajë ka nevoj tjetë që konë si persona tjetë të integrohet në shoqëri, jo me nejtë vetëmin. Ne jemi në një shtetë i cili nuk ofron shërbime terapeutike për të cilat ka nevoj personat me sindromën Down. Une, 99 dheri 2005 e këm pasë qëndrimin ditorë. 2005 dheri tash qëndrimin 24 orë. Beni ka fillu para 2 viteve të trajtohet në shëqat. Shëqata e bënd pa mundurën për me siguru terapistat, për me ofru shërbime këtyre fëmive, po realisht, sot që po flasim,
balafaqohet me mbylljen e gjithë shërbimeve, për shkak të mos arritjes së përmbushjes së obligimeve ndaj terapeutëve dhe krijimit të një stabiliteti financiar. Shërbimet të cilat i ofron tash organizata kanë qenë një ëndër imje. Për shembull shërbimi fizioterapisë, shërbimi i logopedisë. Janë shërbime shumë elementare për fëmijët me sindromën Down. Shkëputjet e benit. Çdo shkëputje, qoftë edhe kjo ndërprerja e vijimit, vjushmërisë të kopshteve, benin e ka kthyer pikën 0. Do të thotë tash ne jemi në një fazë ku edhe e kemi të nuk kemi mundësi edhe ta planifikojmë, a do të kemi mundësi të vazhdojmë ofru shërbime pas 2 muajve, sepse shërbimet kanë kosta të mëdha. Ne ofrojmë shërbime për mbi 200 persona me sindromën Down. Për çdo vit, Ministria e Punës dhe Mirëqenies Sociale bën thirrje për me bën thirrje për grande që shpërndan. Vitin e kaluar nëse zgaboj diku ka 700 lira në shku veç për këtë organizatë, apo kupton? Edhe ato që janë të licencuar me kanë drejt me aplikue, edhe varësisht sa aplikojnë pjesë tyre do ta bëre mjete financiare do ta bëre. Këto i paguën krejt buxhetit Kosovës, apo kupton? Po ato janë organizatë që vjen normal se ato kanë qenë me pas në buxhet standard për hershëm, apo kupton? Kështu është për çfarë është ajo organizatë qeveritare e ka edhe për krahën e shtetit, një tek ku do të më bë projekte, do të më bë plane, do të më kërku. Kur hinëm nga këtu, super, donacione kemi pas thujat, tashti për tash funksionon me projekte. Kjo qendër ka nevoj të funksionon me emën të Ministrisë Mirëqenje Sociale dhe në emën të Ministrisë Shëndetësisë, në emër të Ministrisë Kulturës, në emën të Ministrisë Tashësimit. Pse? Nuk ka kulturë që ti merë fëmijët prej rrugës edhe ti ban njerës? Ashtë kulturë? Me ato mundësi që i kemi ne ju dalim dhe aty. Nuk mundet me thonë asë një organizatë jo qeveritare që meret me trajtim të fëmive, me trajtim të personave me aftësit kufizuar të rritur, me trajtim të pëshuarve, nuk mundet me thonë që shtetit se ka zgjatë dorë me ndihmuar. Sa herë që ne flasim për nevojat e veçanta, apo flasim për në thonë kufizimet e cilat kemi në zhvillim apo që rregullimet e ndryshme, duhet gjithsesi ta kuptojmë që këto ndahen në kategori të ndryshme. Çka do të thonë nevoje caktuar të veçanta që ne kemi si rezultat i një mangësie në zhvillimin ton kognitiv, si në rastin e sindromit Down, atëherë ne e quajmë një aftësi të kufizuar. Mirë, po të kemi parasysh se ka edhe shumë probleme tjera dhe sjellje tjera, veprime të cilat mund të reflektojnë çrregullime të ndryshme, dhe nga ato mund të kenë shumë të çrregullime të ndryshme të cilat ne mund të kemi edhe veprime të dhunshme. Dhe në këtë rast, duhet të sigurohemi që jo të gjitha, do të thënë, apo aftësit, qoftë aftësitë kufizuara apo çrregullimet i vendosin të gjitha në një vend të caktuar, por për të gjitha këto ka nevojë të ketë një diagnostifikim të duhur në mënyrë që të dihet se në çfarë mënyre më të përshtatshme duhet të trajtohen dhe që personat të cilët vuajnë nga këto, do të thënë, apo i kanë këto, duhet, do të thënë, të bëhen të gatshëm edhe të zotet për jetën e tyre. O, shtirë se kjo tash edhe në mramje s'po flenë, dhe në 5 mëngjes nuk flenë, krejt jenë atë qutë, dhe në 5, në 2 jenë qutë veç se thmija krejt, mëngjesin më nëse kena më ka me vjetë, veç shtu se silë hojna, ka fjallë e silë e kena qëtëherë. Qështu kam dhe që kam atëherë me vogël, e bëdhe në su vrejtë shumë se vogël e ke përthëku, atë ashtë edhe mu po më shtyrë. Vjeta jam është asë mullë nuk mëjë, asë me hangër bëmë kam, sa për më najtë për shpirt, asë kafe kur njëtë.
Musafir mos vinë të portasht, se ja dirë kafët, i përvlën qështu ja dirë ftyres. Mas dyave që ma ka gjushqikën, ta e ka djegë. Banesën ta i urdzu edhe vetë, mi ka të dytë të vjera, edhe vetë urdzu. Edhe kjo e ka që të shqipën kanë. Kur një familje ka fëmijë me probleme të caktuara mendore apo fëmijë me nevoja të veçanta, nuk mund ta trajtojë një gjë të tillë vetëm. Të gjithë fëmijët të cilët kanë probleme mendore, normalisht ata e përjetojnë shumë rënd ato të cilën e përjetojnë për shkak të problemit, që nuk kupton, nuk janë në gjendje të adaptohen mirë, nëse nuk kanë mbështetje tjetër, nuk mund të adaptohen mirë në jetën e përditshme. Po gjithmonë duhet ta theksojmë sepse ata nuk janë të vetëm. Familja vuan gjithsesi me ata. Ka mund të jenë vuajtje të familjes, mund të jenë vuajtje fizike, sepse nëse sjelljet janë agresive, normalisht ata mund të pësojnë lëndime, por nuk duhet të harrojmë që përtej asaj, kur familja vetëm është e vetme që menaxhon problemin mendor të një antarit të familjes, në këtë rast, qoftë nëse janë fëmijët apo prindërit, atëherë ata kanë shumë, do të thamë, përjetojnë shumë probleme me mirëqenjen e tyre, përjetojnë stres shumë të madh, mirë po dhe traumë. Minu mu se ka një mu korë, por pas që ato penzi që e mërë të vetën kjo, një që në si gjdo thëmi tjetër, me që e kësha që për gjithë ditën. Është një qedrë më kanë thanë, po është me pagesë, po nësë kena mundësi, edhe së këmë këshyrë ma. Sociali më kanë thanë, këshyrë më kanë thimë telefon, në adin kur gjësë më kanë lajmëru. Për gjithë ditën po, a më shku me lanë krejtë nuk muna. Që shtoj për balaj, edhe smoj me që, nuk ma ban me që. Ministria e Arsimit, dhe në këtë rast, do të thonë edhe institucionet shkollore, e ka një rol qendror, sepse është jashtëzakonisht e rëndësishme që fëmijët me probleme mendore të mos mbeten të izoluar në familje, të mos mbeten jashtë sistemit të edukimit, por ata duhet të inkuadrohen. Normalisht kur një familje ka fëmijë me probleme të caktuara mendore apo fëmijë me nevoja të veçanta, nuk mund ta trajtojë një gjë të tillë vetëm. Duhet ta kemi të qartë çështjen. Fëmiu çdoherë pavarësisht është me aftësi të kufizuar apo ka ndonjë problem tjetër, më mirë se në familje nuk e ka askund. Sa i përket qendrës, ne deri vonë i kemi pas dy shtëpi të fëmijëve, të cilat kanë ofruar trajtim dhe shërbime 24 orë për fëmijët e braktisur me aftësitë kufizuara. Prej aty në shtëpive, njëna ka qenë në Greçanicë, tjetra është në komunën e Shtimës. Kjo në Greçanicë, tani fëmijët që kanë qenë 10 aty, janë rritë, edhe tash ka kaluë emërtimi shtëpisë merë një, do më thonë, shtëpi për personat rritur. Ndërsa në Shtime, ende e kemi këtë shtëpi, që i kemi 10 persona që trajtohen mrenda, minëherë pas luftës, deri me tani, po, problemi është se e kanë kapacitetin e vogël, prej 10 shtretërve. Fëmijëve me aftësi të kufizuar nuk ju garantohet do të thotë e drejta e plotë për të shkuar në shkollë. Fëmijët me aftësi të kufizuar dhe familjet e tyre nuk i kanë transportin e garantuar falas nga niveli komunal. E dyta është që fëmijët me aftësi të kufizuar kanë nevojë për një përkushtim shtesë sa janë në klasa. Jo të gjithë fëmijët me aftësi të kufizuar janë plotësisht të integruar në klasë, andaj arsyeja, një prej arsyeve përveç transportit, është që kemi mungesë të konsiderueshme të mësuesve asistent. Është e tmerrshme. Unë vetë, personalisht, i kam bërë disa shkresa, ju kam drejtu disa institucioneve, dhe ende nuk kam marrë përgjigje. Se unë kam shkruajtur për asistentët e fëmijëve me nevojat veçanta, që kur shkruaj unë që mundohem mja siguru dhe me i kompenzu, ku janë ata të tjerët që nuk kanë mundësi mi kompenzu dhe as me e siguru asistentën që është e përcaktume me drejtat e parapame me ligjë. Ligjë që trajtojnë fëmijët me aftësi të kufizuar është një ligj i cili ofron shumë pak mundësi, ofron shumë pak mbështetje.
në kuadrët e ligjit përfitojnë familjet që kanë fëmijë me autizëm të kufizuar, grup mosha 1 deri në moshën 18 vjeçare, ku në bazë të ligjit përfitojnë vlerë financiare që është 100 euro në muaj, mirë po kostoja të rriturit një fëmijë me autizëm të kufizuar është një kosto mjaft e lartë. Jemi të hartu ligjin, i cilë është ligji për kategorizim dhe gjithë përfshire dhe trajtim personave me aftësitë kufizuara. Dhe në kuadrët këti ligji, do të bëhet një kategorizim, varsësisht prej pa aftësitë qoftë fëmijëve, qoftë rriturve, dhe do të startohet jo prej një viti me gëzu këtë drejtë, ndimes, po sa të lindë fëmijë që konstatohet që është me aftësitë kufizuara. Unë kam arrit personalisht me e vju për mes dashnis, për mes forcës që ma jep Beni, mu edhe bashortit edhe gjithë njerëzve që po i njohim dita a ditës. Vetëm sa të afrohem afër ti, pavarësisht lodhjes ditore, pavarësisht që merem edhe me dy fëmijë tjerë, pavarësisht gjitha atyre që ka i thamë, është ajo forcë që e transmeton ajo energji që sinqeresht është e papërshkrueshme.